Për këtë ngjarje të rëndë se ku janë problemet, ne do të flasim me avokatin Zaçi Islami, mikun e emisionit ton. Avokat, përshëndetje edhe faleminderit, edhe më vjen keq që këtë radhë do ta nisim me një lajm të rëndë për të trajtuar. Po kjo është shoqëria jonë. Këto janë problemet tona. Fatkeqësisht nuk është fajtor ai që ka bërë aksident. Fatkeqësisht fajtor janë të gjitha strukturat ligjvatuese të Durrësit. Pa përjashtim. Që do të thotë, zotri i hequr një herë patenta dhe ju dha prapë. Pastaj ju hoq për herë të dytë dhe prapë ju dha patenta. Atëherë, kush e ka fajin? E ka fajin ai apo e kanë fajin ata që i japin patentën atij? Se që ishte hequr patenta ka bërë një shkelje, është kapur i pir, i dehur, ka shkelur rregullat. Atëherë si i rikthehet patenta këtij? Kjo flet shumë, kjo flet për para dhe për para të madhe që paguajnë këta njerëz, këta kriminal për të shpëtuar burgu dhe për të shpëtuar drejtësisë dhe pastaj të dalin në rrugët vrasin njerëz, vrasin fëmijë, në trotuar, në punë të tyre, në të drejtë të tyre. Zotëri, është shteti fajtor kudo në çdo hall dhe nuk merret asnjë mas për njerëzit që vrarë dhe njerëzit që vriten dhe që do vriten nuk do marrin masa sepse kanë marrë urdhër që të paksojnë popullsinë e Shqipërisë. Struktura shtetërore shqiptare. Pra avokat, ju thoni që 2 fëmijë në ditë diele, mes ditës, një ditë të bukur me diell duke luajtur, ju prej jeta në mes për faj të shtetit. Fiks eksaktësisht për faj të shtetit. Për faj të pushtetit, jo të shtetit, të pushtetit aktual. Sepse gjithmonë pushteti është ai që i sinkronizon dhe i rregullon gjërat. Kur pushteti nuk funksionon mirë, atëherë mirë shqiptarët në çduar kanë rënë, mirë shqiptarët ku janë, ku jetojnë, si jetojnë, çfarë u ndodh, askush nuk merr përgjegjësi. Por është një përgjegjësi e madhe shumë e popullit shqiptar. Keni besim avokat që nuk do merren vetëm me autorin tani, po edhe me strukturat që i kanë rikthyer, pra kanë mbyllur syt përballë pezullimit patentës, gjobave etj. Thash, ta vazhdoj atje ku e las një, pastaj do vite kjo që më theti. Një përgjegjësi e jashtëzakonshme është e popullit shqiptar që është popull në anestezi të plot. Nuk reagon. Vetëm kur i vete se i cili të deres të shtëpi e tia, atëherë kujtohet që duhet të dalet protestoj. Jo zotëri, dje dhe sot duhet të ngrihet gjithë Durrësi të dalë në rrugë komplet, të paralizohet ai qytet nga puna. Të qërohen ato strukturat të policisë shtetit që i kanë dhënë patentën atje. Të qërohen nga gjykata dhe nga prokuroria ata gjyqtarë dhe prokurorë që kanë gjykuar dhe dënuar dhe janë i shtyre drejta e patentës atje. Kam thënë në një emision dikur para ca vjetësh tek aktualiteti Bejdo Malos dhe kam thënë kështu, nëse duan që të mos ketë aksidente në Shqipëri, cili do shofer që ngjet një makinë të bëhet testi, narkotesti. Është apo s'është përdorur hashashi, apo alkooli, apo droge. Sepse pjesa më e madhe janë të droguar zotëri. Ajo heroina thuhet që ka kokaina, po bëhet luftë kundër drogave. S'është e vërtet, bëhet luftë kundër atyre që hyjnë në tregun e kokainës pa lejen e patronit kryesor që është Edi Rama. Pra janë këto faktorë që duhen goditur. Po kush i kërkoi këto? I kërkoi vetëm unë, populli shqiptar, nuk i kërkon. Dhe pastaj kur u vete që u vrasin djalin apo vajzën apo mëmën apo babën në rrugë duke ecur në trotuar në punë të tyre,